shtetërorëve në këtë procedurë dhe në këtë rast cënohet siguria juridike. Tani flasim për zhvillime të tjera. Gjatë ditës sot me u diplomua edhe 16 oficer të forcës së sigurisë së Kosovës në kazermën Adem Jashari në Prishtinë. Në ceremoninë e diplomimit të tyre, ata u inkurajuan që të qëndrojnë besnik synimeve dhe mbrojtjes së dhëut. Ministri i Mbrojtjes Ejup Maqedonci, që ishte i vetmi përfaqësues qeveritar aty në këtë ceremoni, tha se kadetët e rinj janë të përgatitur fizikisht, moralisht, të drejtë dhe mentalisht vigjilent. Si tha se ndonë se është e vështirë, por edhe krenari që këta oficer të rinj janë të gatshëm për të dhënë jetën për atë, por ai tha se tani këta ushtarak janë të gatshëm për të udhëhequr pa marrë parasysh situatën që gjenden. Dimë sekretari amerikan i shtetit për çështje evropiane dhe euroaziatike Jim O'Brien ka bërë me